Thuaj se gjysma ambasadave të Macedonisë në përbot janë të zbrazura. Më shumë se 6 muaj, 18 ambasada mbetën pa shefat e tyre. Macedonia nuk ka ambasador në Gjenev dhe Bruxelles, përkatsisht në kombet të bashkuara dhe bashkimit e Europian. Vendet në Pekin, Paris, Oslo, Madrid, Londër, Muni dhe New York, po ashtu një pyru të gjatë janë të zbrazura. Në të moment, Macedonia ka 31 ambasador dhe 6 konsuj të përgjishëm në botë. Ishtë ambasadori në Greqi dhe në Izrael dhe ndihë mësi ministri të jashtëm Lupqo Arsovski për televizionin 21, thotë së është e palejueshme që një shtetë një periut të gjatë të mos e mruaj ambasador në vendet e huaja. A i gjithashtu tha se tani është momenti kur duhet të zidhen profesionistët e vërtet, të cilë do të akryen punën e tyre në mënyrit të zelshme për t'i përforcuar lidhjet me vendet e huaja do zhiveaf me makedonska bide... Diplomacia Maqedona se tani është në nivel shumë të ullët, kishtë shumë ambasadorë të cilët u këthyën, kishtë shumë skandale, kishtë të tilë që vetëm betëm për të jetuar i ashvëndit, me gjitha të, në shumë vendet rëndësishme në qytetet shumë të mëdha, para se gjithasht është në beje, ne nuk kemi përfajcues tanë diplomatikë. Arsovski thot se si gjatë këtyre dy viteve diplomacia e Maqedonisë është në nivel të tepërt të ulët sepse imazhi i prezantuar për vendin ka anë e qeverisë së më mëparshme nuk ishte real. Sipas këtij imazhi i Maqedonisë është dëmtuar dhe kjo gjë duhet të kthehet në gjendje normale sa më shpejt që është e mundur. Për fat të keq ky imazh për Maqedoninë është i rreshëm, jo real, i rreshëm në kuptim se si është prezantuar në periudhën e fundit. Kushti për të arritur sukses është që të emrohet personi i vërtetë në postin e vërtet dhe në kohën e vërtetë. Tani është koha e vërtetë dhe qeveria aktuale ka detyrë të emrojë njerëzit e vërtet në postat e vërteta. Në Maqedoni më së shumti bluhur u ngrit për ndalimin e procedurës për emrimin e Aleksandr Nikolovskit nga radhët e vëmrot dhe pëmënesi ambasador në Bruxelles. A i reaguj në lidhje me këtë vendim të qeverisë, duke dhe nëse kjo gjë prish imajin e vëndit në Bruxelles. Gana tjetër shefi i diplomacisë së maqedonisë e pyëti Nikolovski nëse në Bruxelles a i do të përfajcoj shtetin apo vëmëro të pëmënen. Në gjysme në partë të vitit 2018, 15 ambasadorve dhe 2 konsuve të përgjishë shumus ka donë mandati, nërsa deri në këto moment nuk ka filuar procedura për emërimin e përfajcuizve të përfajcive diplomatike konsulore në vendet e huaja.